pesën. Unë I përshëndet zyrtë rënishëm këto. Duhet të sejko se sigurime shëndësore gjatë kësaj dekadës fundit në veçanërisht nga viti 2004, kur është janë aprovu legislacion I parë I shëndetësisë, është ka qenë një temë aktuale të gjithë profesionistët, po dhe të gjithë pacientët. Ne e dimë se e kemi pasë edhe një ligj të aprovuar nga kuvendi I Kosovës, I cili nuk është nënshkru nga krye administratori atëhershëm I UNMIK-ut, me arsyetimin sepse Kosova nuk ka kapacitet ekonomik, nuk ka numër të madh punësuese, nuk ka paga që do t'i mbulonte më anë të kësaj. Tash e kemi të njëjtën situatë, ndoshta që nuk po nënshkruhet, po tash I kemi, nuk e kemi krye administratorin, tash I kemi do institucione tjera financiare, si Banka Botërore edhe Banka Botërore dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar, të cilët po japin vërejtje vazhdueshme duke e bërë që ky ligj të shtyhet në pafundësi dhe të dështojë. Ne e kuptojmë si profesionist shëndetësor ministrin dhe e kuptojmë angazhimin e tij në mujt e parë të mandatit me formimin e grupit dhe ka kry punën e vet ashtu si është dash dhe është hartuar një ligj, po ky ligj me daljen në diskutim të organet tjera vendimarse, duke filluar nga organet vendimarse edhe vendore tjera, që cilat piharojnë të përmenet cila është Qeveria Kosovës dhe Ministria e Financave dhe Ekonomisë Kosovës, të cilat vazhdimisht kanë dhënë vërejtje dhe kanë bërë që ky ligj të shtyhet, duke e bërë të pamundshëm edhe të implementohet. Ky ligj përveç që kërkon bazë legislative, kërkon edhe bazë financiare për të ecur më të tjerë. Kërkon një kohë para përgatitore të madhe me krijimin e infrastrukturës saj paraprake. Këtu do të flasim duke filluar nga krijimi I infrastrukturës njerëzore, sepse ky ligj e ndron sistemin shëndetësor dhe kërkon njerëz të cilët do ta bartin këtë organizim. Pastaj kërkon infrastrukturë materiale, edhe pse jo edhe objekteve, kompjuterave, gjitha këto. Dhe për këtë infrastrukturë kërkohet një përkaje financiare të cilën nuk është aprovuar apo nuk është përmend asnjëherë, dhe unë nuk dyshoj që ministri ndoshta edhe ka kërkuar, po nuk është dhënë asnjëherë, s'po ku verbalisht. Ne jemi dëshmitar për mësmi përmend ato që ka I thënë parafolsi. Ne jemi dëshmitar dhe besoj që edhe jo që deri më sot përveç Ministrit të Shëndetësisë, asnjë nga akteret më të lartë momental të politikës kosovare, nuk po flas për ndërkombëtare, nuk ka dhënë ndonjë fjalë spaku verbalisht që ne jemi të punu dhe ne po planifikojmë që këto ligje të vazhdohen. Kjo mua më bën skeptik. Ndoshta do të demantohem të ardhmen deri në vitin 2014, po mua më bën skeptik sepse nuk do të kemi ligje për sigurinë shëndetësore. Këtë e bazoj edhe duke bazuar në dokumente zyrtare të cilat I kom pas në dorë. Një prej atyre është dokumenti I Ministrisë së Financave të vitit 2010, I cili thotë që ky ligj për sigurinë ka rreziqe të mëdha për Kosovë, për ekonominë kosovare, duke filluar që do të rritet informaliteti në ekonominë kosovare, se do të zvoglohet potenciali investues I investitorëve sepse firmat të cilat do të investojnë në Kosovë nuk duan që ta shtojnë pagesat, dhe tatimet e ndryshme, dhe normalisht kjo më bën shumë skeptik se do të kemi një ligj për sigurim dhe një fond funksional. Njëtën ko, përkraja, duke filluar nga përkraja verbale, apo edhe nuk ekziston asë nga Kryeministria, asë nga Ministria Financave, kush e ka lexu kornizën afatmesme të shpenzimeve deri në vitin 2015, nuk planifikohet rritje për financimin shëndetësor dhe nuk planifikohet asgjë në këtë drejtim për që po flasëm në sot për sigurimin shëndetësore. Kjo na bën skeptik, kjo na bën pesimist se ne do të kemi sigurime. Ne këto e bazojmë jo, domethënë që në një farmyre e bazojmë fakte dhe është më mirë ndoshta edhe publikisht nuk do t'i shkon e keqë që edhe ministri na thot neve publikisht, nuk i thot opinionit të gjithë se nuk e kam përkrahen e akterve të ndryshme politikës përveç sepse unë kam një projekt mirë për shëndetësinë, për sigurimin, por nuk e kam përkrahen dhe ajo përkraje s'pari duhet fillohet përkraje verbale e pastaj edhe përkraje financiare, sepse kjo na flet edhe nga buxheti vitit kaluar, kur
për një shumë prej disa milionësheve nuk është planifikuar për fillimin e fondeve për sigurime dhe kjo ka qenë për mua një shok dhe ajo shpresa që sëpaku ato projekt ligje do të implementohen nuk më jep më shpresë dhe nuk më bën pak më optimist që ndoshta në vitin tjetër do të ndodhë kjo. Nuk e di çka më bën më shumë optimist. Autostrada është duke vazhduar, shpenzimet janë duke u rrit dhe nuk më bën optimist që buxheti për shëndetësinë do të rritet. Ne ndoshta tash para se me fol për sigurimin shëndetësore na duhet me fol si me rrit financimin për shëndetësi, si me bëhet me bind qeveri, me bind Ministrinë e Financave, me bind Bankën Botërore, me bind Fondin Monetar, më na aloku më shumë mjete për shëndetësi. Me këto mjete na kishim fillu me përgatit sistemin shëndetësor për këto sigurime, sepse sigurimet kanë më rrugë rënjësisht sistemin shëndetësor dhe normalisht pa një para përgatitje ne kena me dështu, siç kanë dështuar edhe shumë vende të bllokut lindor, duke filluar nga Moldavia, Gjorgjia, të cilat kanë aprovu ligje dhe kanë dështu janë këthy sistemin e vite. Unë kash për fillim, pa në gjithë. Pa në gjithë, të Avdyli. Tasha para neve këtu në para qitë